Betia me zjarret vio në mesdhe, me Francën dhe Spanjën që janë shndëruar në frontet e reja të luftës. Mira vetë janë evakuar që prej sënës në Francën jug lindore për të shpëtuar flagve që po përparojnë me shpejtësi. Më i prekur i rajoni bregdetar i Var, veçanërisht rreth fshatrave të Grimaud dhe Lamol, pranë Saint-Tropez. Rreth 750 zjarfikës dhe avion po përpiqen të shuajnë flakët në kushte shumë të vështira, me temperaturat të larta dhe era të forta. Gati 5000 hektar pyje janë djegur dhe rreth 100 banesa janë dëmtuar. Vlerësohet si katastrofike situata me zjarret në Spanjë. Zjarfikësit po luftojnë kundër flakëve më të mëdha të vitit për të katërtën ditë radhazi, ndërsa era po ja vështirëson punën. 1000 persona janë evakuar nga banesat e tyre për të mbrojtur nga zjarret pyjore, që kanë shkatëruar të paktën 15000 hektar tokë që prej së shtunës, të nxitura edhe nga vala ekstreme e të nxehtit. Zjarri nisi në Navalla Cruz, në rajonin e Avilas, një zonë rurale 120 km larg Madridit, kur një automjet shpërtheu në flak në një autostradë gjatë së shtunës, duke detyruar evakuimin e 8 fshatrave. Rreth 1000 zjarfikës përfshirë 140 pjesëtar të personelit ushtarak, bashkë me avion dhe helikopter, janë mobilizuar për shuarjen e flakëve.